Ne jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të fundit të programit ton. Vajza që ne sapo ndoqëm është Eden, sigurisht një talent i padiskutueshëm me një këngë që është pëlqyer shumë edhe është dëgjuar shumë edhe në radio dhe në televizionet shqiptare, ka qenë e pranishme në studio, madje duke marrë parasysh që është në fillimet e saj, sigurisht që është një arritje e madhe që ajo është pjesë edhe një nga të nominuarat në festivalin e videoklipit shqiptar, sigurisht pjesë e Bulza Entertainment edhe e Bulza Festival. Me qëra fjalla mund të ndiqni besoj nesër në nominimet edhe në festivalin e videoklipit, me qënë se është 20 qershore shtunë, ku do të mbajmë edhe finalen që do të prezentoj unë, se këtu kisha halën. Dhe gjithë kjo parantezë për t'ju thënë të dashur miq, që kemi një, le të themi, mendje, le të themi atë që e ka krijuar Bulzën, ai që jep energjinë maksimale për t'i ndihmuar dhe për t'i promovuar këta të rinj, dhe kemi në studio zotin regjisor Bojken Lako. Më në fund ju të dy në një studio bashkë. Jo, s'është edhe parë, kemi qenë edhe tjetër. Mos më vjen si këtë. Se nga aty erdhe këtu. Bojken, mirëmëngjes, ta them një herë kështu edhe për publikun. Në fakt, neve donim që ti t'ishe i pranishëm këtu edhe për të folur për një projekt shumë të rëndësishëm, sikurse është Bulza Festival, po mbi të gjitha për të diskutuar pak për faktin se mund të bëhet muzikë edhe me pak mundësi. Po. Atë të bëjnë dy sqarime. Bulza Festival nuk është një projekt i madh. Si më duket tani se po flasim kamera. Të bëjnë atë sqarime. Një faleminderit për publicitetin, se diskutohet çdo brand që krijohet, çdo emër, për shembull, këta iniciativë promovimin e të rive, unë i kam hyrë që para shumë viteve. I është vënë një emër Bulza për të identifikuar, gjithë kemi një emër. Unë kam Bojken, Arion, Ariola. Po ky është një projekt që nuk ka një strukturë fikse. Rëndësika që filluam të promovojmë të rinj që krijojnë vetë me ndihmën time. Nuk ka një strukturë Bulza Festival, se thuhet Bulza Festival, Bulza Festival. Festival ka prapashtesën. Unë dëshiroj që nesër pas nesër për shembull Bulza Festival të jetë një open air festival, të shëtisin nëpër gjithë rrethet, me rrethet e Shqipërisë, me një skenë të madhe ku këta artistë të rinj të luajnë live, atë pak publik që kanë mbledhur deri tani ta shtojnë, duke qenë se publiku mund t'i shkojë në skenë, të shohë si performon dhe bëhet në reale. Më thënë, e ardhmja për Bulza Festival është diçka kështu si një shikim në horizont, po pa në lloj strukture. Dhe unë kam qenë për herë të parë në studio, mendova që kjo është e rëndësishme, që të fillojmë të promovojmë me pak buxhet, me video të thjeshta, minimale, duke promovuar më tepër punën e çunave që prodhojnë muzikë ose ndihmojnë grupet që kanë këngët gati, por me një element shtesë, me studion që e vëmë dispozicion. Më thëmë, Bulza është një frymë dhe një iniciativë, që mund mos ta kishte emrin Bulza, mund të kishte një emër tjetër, por që po mundohemi që në tregun muzikor shqiptar të fusim jo vetëm një frymë të re për të bërë atë që unë futa frymë të re, po për një qëllim të mirë, që muzika në qoftë se deri tani ka pasur disa rënje, si muzika botërore në përgjithësi, sepse gjithçka orientohet drejt tregut, derisa ne për gjithçka në entertainment themi kjo shet, kjo shet, kjo shet, kjo shet. Është bërë si një supermarket gjigant që ka vetëm shitje blerje, ndërkohë që ajo që ka vlerë nganjëherë është ajo që s'shet. Tani ka forma të ndryshme, po hapat e parë të këtij ekspozimi të disa personazheve të ri që unë me sa shoh pa shumë mundime, domethënë, po fillojnë, po krijojnë ata, për shembull, Edeni që pam që parë ka për shembull 10.000 klikime kënga vet, 10.000 në raport me shifrat që ne dëgjojmë 2 milion, 7 milion, 37 milion, pak janë 10.000 real, me një këngëtar ose po shohim grupin The Djems ose ka këngëtar tjerë si Vert ose disa që dolën në fillim, që ka një sasi të konsiderueshme klikimesh reale, do të thojë unë, për moshën e vet dhe për tipin e muzikës që bëjnë, se kryesisht këndojnë anglisht. Do të thotë që kjo është hapi i parë. Po, përveç promovimit, cili është synimi që ka Bulza? Se promovimi është faza fillestare, po më vonë çfarë ndodh me këtë artist? Edhe kjo Bulza që ne themi është një, domethënë para 4-5 viteve kam filluar hyra me dëshirën time në Tirana Art Fest. Tirana Art Fest është i njëjti festival si Rim Festi para disa viteve, që po zhvillohet, bile sot është finale. Unë kur të mbaroj këtu do shkoj në finale, ndonë se në kushte Covidi këtë vit pak më e përmbajtur. Kush është rëjurinë e
Tirana Art Festit? Tirana Art Fest nuk është se ka një juri, po ka një staf pedagogësh, ose si mund ta quaj, mentorësh, të vit për këngën Jam unë dhe Kamela. Ka dhe Kamela Islame, ka dhe disa djemë të tjerë që janë instrumentistë, që është Gjergj Kaçenari, Ergysi, domethënë te pjesa sepse është një kategori e re që është instrumenti, por funksionojmë si një stafi përbashkët që jemi dhe mentor dhe vlerësues në fund. Kjo është juria, nuk ka një juri fikse, ne që njohim me curin. Megjithatë duhet të thënë që dua të falenderoj ata të rinj se nga 80-90 emra që duhet të ishin pjesë e gjysmëfinales dhe mini spektakleve që u bën online, gjysma u tërhoqëm për shkaqet e Covidit, nuk mundën ta vazhdojnë që dërgonin këngët online, ta vazhdonin këtë vit dhe dua t'i falenderoj edhe këta që vazhduan, gjithashtu duhet të mos demoralizohen sepse këto janë evente shkollore që vit mas viti do e krijojnë atë traditën e vet siç po e krijojnë, se dola nga tema në temë, po ideja ishte që u futa vet para disa viteve me dëshirën time në Tirana Art Fest për të parë, se kam qenë gjithmonë i bindur që se ne i shohim rrugë personazhet, ne shohim djemë që janë si aktorë, themo sa i mirë ky do ishte në një rol, o çfarë zëri paska ky për të kënduar. Atëherë duhet të futesh gjithmonë brenda shkollave të mesme, qofse do zbulosh të pikasësh për talent. të ardhmen njerëz që janë interesant për ta vazhduar dhe parimi im ka qenë që gjithë ju them që bëni për hobi. Fundit një pasion, siç është pasioni për të ecur me borde elektronike, ose pasioni për ndëtur në internet, është pasion më i bukur, për shembull nëse një njeri e di që ka dhunti për të kënduar, për të qenë interesant për një, nesër pas nesër mund të jetë edhe biznes muzikor, por edhe për qef, për të kulturuar veten dhe për të hyrë në një botë tjetër, për të larguar nga rutina e Sa e vështirë përditshme. është në fakt të fitosh vëmendjen e publikut ndaj këtyre talenteve të reja në një kohë që publiku është goxha i fokusuar tek pikërisht ajo që po thoshin pak më parë, të shesin dhe të blejnë. Ky është problemi jonë, ky s'është problemi i publikut. Publiku gjithmonë e konsideroi si, më falni domethënë se mbase po flas pak kështu, para se të hyja, mendova që a duhet i them ca gjëra apo mund mos i them ca kritika që ka ose gjëra që më shqetësojnë. Është momenti, nuk i sqarojm dot në kaq pak minutazh, por me që dole në këtë temë, publiku, kam qenë gjithmonë i bindur që nuk përcakton publiku i gjerë shihen. Publiku derisa hap televizorin, derisa kërkon, derisa bën search, jo, as edukohet, po e kapim kështu bardhëzi fare. Publikut jemi ne të detyruar të japim gjën e mirë. Nëse ne e selektojmë mirë gjën e mirë, diskutohet që publiku derisa vjen mbas nesh që bëjmë selektimin, derisa bën follow ke faqja Bulzës, nuk bën koce, nuk është faqja e vetëm një artisti. Është një grupi që po mundohet të nxjerrë disa artistë të ri dhe derisa dikush bën follow ose subscribe, ka interes që të shohë çfarë do japësh ti. Atëherë çfarë do japim ne publikut? Është pjesa jonë kjo, çfarë japim ne publikut. Dhe mbase ajo pasaj çfarë shet do një balancë shumë të fuqishme me ndershmërinë profesionale, artistike të strukturave të cilat promovojnë art dhe kulturë dhe çdo gjë tjetër, që t'japin atë gjën e dur. A ekziston akoma kjo ndershmëri? Po unë besoj që po, unë punoj vetë gjithmonë me ndershmëri. Ne këtu po bëjmë program dhe po promovojmë me ndershmëri. Dua të them në një plan shumë më të përgjithshëm se sa vetëm një program specifik apo një studio specifike. Po një program, për shembull, bëhet një program, pastaj bëhet dhe një tjetër. Pastaj bëhet dhe një tjetër dhe krijohet një frym. Duke krijuar një frym, ky televizion ose kjo media ka këtë frym. Kjo revistë ka atë frym. Kjo gazetë ka këtë frym. Dhe gjithçka bëhet në një grup njerëzish dhe krijohet një frym. Mbasi krijohet fryma, krijohen edhe Pra ti mendon që jemi në rrugën e duhur? Revolucionet nga frymat krijohen. Jemi në rrugën e duhur për të sjellë këtë lloj ndryshimit nevojshëm. Gjithsecili, se baza kjo nuk është për të bërë filozofi, domethënë unë gjatë këtyre kohëve, sidomos edhe në periudhën e Covidit, jam menduar shumë si çdo njeri ka krijuar reflektimin e vet, duke shpresuar që gjërat mos i kthejmë në normalitet, po t'i shohim një këndvështrim tjetër dhe të shohim çka kemi bërë gabim deri tani. Dhe një miku im më tha para disa ditësh, është diçka shumë e thjeshtë që gjithsecili duhet të kontribuojmë me pak gjë. Do të thënë me atë punën tonë. Do të thënë unë tek puna ime që bëj,
duhet fokusohem ke puna ime, do të thënë, bëj këtë promocionin, kaq bëj unë tani, bëj emisionin e mëngjesit, kaq bëj. Aty gjithë secili duhet bëj me dashuri, më të mirën e vet dhe mos mendoj se kemi në përgjithësi ne pak që shohim gjërat për te. Jemi një racë e fuqishme, që kemi një karakter shumë fuqishëm që bëjmë çdo punë dhe çdo profesion. Ajo tregon shumë për karakterin e shqiptarit, që është i talentuar në çdo drejtim. Po nëse fokusohemi ke puna jonë e vogël, gjithë secili pak nga pak të kontribuojmë mirë ke profesionet tona, atëherë do krijohet me të vërtet një nivel tjetër. Boku, sa mendon, sa kohë do i duhet këtyre të rinjve? Jo specifikisht emrat që ti ke tek festivali i radhës, po sa kohë do i duhet të rinjve të zëvendësojnë këtë elitën e vjetër muzikore shqiptare? Jo, nuk kam se ta zëvendësojnë. Ose të shkojnë krahas tyre në të njëjtat nivele? Nuk ka një elitë të vjetër, mendoj unë që ka gjithë shiko. Tani këto 10 vitet e fundit po thuaj se ato 20 emra lakohen. Kjo është tjetër gjë, kjo është problemi handikapit në promovim dhe në planifikimin e asaj që do promovosh, dhe pastaj janë ata njerëz dhe ata artistë që kanë mundësira për të prodhuar më shpesh. Atëherë, që këta të rinj të bëhen të njohur, të ecin paralelisht me emrat e tjerë dhe kështu në këtë formë përfitojë edhe kultura shqiptare, duhet pak më tepër investim, duhet pak më tepër përkushtim. Dashamirësim. Jo vetëm se ne themi gjithmonë që nga shteti, edhe shteti duhet bëjt patjetër më shumë, strukturat e shtetit, po thuj se nuk e di se çfarë ndodh, po nuk jam fare nostalgjik, po edhe në kohët komunizmit ka pas sa qendra rinie shumë, ka pas çdo lagje, duhet të ketë prapë. Duhet të ketë prapë që njerëzit merren muzikë, i krijohet mundësia, nuk po them fare pa pagesë, po duhet ndërtohen struktura. Për shembull, kam shumë dëshirë nesër pas nesër të bëj një projekt. E di shumë mirë se ne fokusohemi, për shembull, bëjmë televizion vetëm për Tiranën. Ne nuk e di çfarë ndodh tani në Vlorë. Për shembull, Vlora ka lice, Shkodra ka lice. Ka shumë qytete Shqipërisë që kanë lice. Ne po flasim tani dhe mu po më shohin ca liceistë dhe ca njerëz të talentuar nëpër rrethet e Shqipërisë. Çfarë bëjmë ne? Pra që ato nuk kanë ndoshta aksesin edhe mundësinë që... Kanë fare akses. Aksesi vetëm është që të fitojnë, të konkurrojnë për shembull për një deg në Akademinë e Arte, pa le të fitohet, se është shumë vështirë gjithë Shqipëria në 10 vetë në klasë. Kështu që gjithë secili duhet të zhvillojë talentin e vet njëherë në aty ku jeton. Shteti, strukturat e organizuara të shoqërisë nëpërmjet shtetit duhet të japin ca mundësira. Dhe që po thosha, kam ëndër që të bëj një eveniment, po e them këtu, besoj që ka probleme, ta bëj dikush përpara, mirë se zhvillon. Do të thënë që të shkëputem nga Tirana dhe, si më thënë, 9 muaj ose 10 muaj të vitit të shkoj në një rreth të Shqipërisë dhe bashkë me muzikantë nga liceu ose nga aty që janë muzikantë lokal, të krijojmë një strukturë, po themi një si tip shkolle, jo shkollë, po një projekt që krijojmë një nukull. Bëhet një lloj grumbullimi praktikisht. Bëhen disa thirrje, kush i bie pianos, kush i bie gitarës dhe përcaktohet një repertor. Përcaktohet një repertor i këtyre të rinjve që nuk njihen me njëri tjetrin, një basist, një kitarist, dhe krijojnë një repertor. Dhe ata çuna goca punojnë 3-4 muaj bashkë, me qëllimin që mbas 7-8 muaj kur të mbaroj projekti, do bëjmë një koncert në Tiranë. Pra praktikisht një bulz në secilin nga rrethet kryesore të Shqipërisë. Po, dhe pastaj mbasi krijohen këto grupe të rinj që krijojnë repertorin e vet, e para punës që mund të bëjnë koncerte edhe në qytetet e veta, po pse jo mos bëjnë një koncert në Tiranë, të bashkët, live, të talenteve të rrethit. Mirë që të gjithë të kenë në fundit një mundësi, se është ajo që të ti ne vërtet izolohemi dhe përqendrohemi ke Tirana, por nuk duhet të harrojmë që Shqipëria është shumë e madhe se sa kaq. Diskutohet që metropoli është Tirana, po duhet të krijohet një frymë mirë që muzika, mos jetë kështu, për shembull, këtyre të rinjve me të cilët unë nifem dhe mbase kur i flisja para 3-4 viteve që hajde bëjmë këtu, i dukesh asi do dalëm për shembull, do bëj këngë. Si është reagimi i tyre kur nxjerrin klipet, sepse çdo javë, çdo të hënë Bulza Festival në YouTube nxirret nga një klip i ri nga këta artistë. Si e ndjejnë veten? Dje jo më larg, është një djalë i ri, ai do dalë me një videoklip të hënës, dhe unë e njoh që vitin e kaluar sepse fitoi vjet në Tirana Art Fest një çmim të rëndësishëm, një kulturë veçantë. Edhe i thash, hajde, çdo të ndonjë nxjerrim. Edhe unë jam me këtë që gjërat e mira bëhen shpejt e shpejt. Domethënë, më dha mua zemër duke u futur në një lloj
vibe shumë të mirë që hajde pse jo. Unë doja të të ngacmoja pak, Boku, nga lind gjithë kjo pasion, nga lind gjithë kjo dëshirë për të promovuar të rinjt? Ku e ka pas zana fillën? Kush ka qenë ajo? Mali ky është shndruar në një mision tani. Po, ai Chelsea kur është ndezur po pritur apo ka qenë gjatë gjithë kohës? Me thënë drejtën, se njeriu nga njëherë i vë kështu definicione që po e bëj këtë sepse kështu ose po e bëj këtë se. E para punës tani ndjehem mirë. Mirë mund ndjehem edhe nga, për shembull them, nuk kam dëshira të mëdha të dal vetë në skenë. Mund të kem pak më vonë. Për momentin s'kam, ndjej shumë kënaqësi nga kjo punë. Por duke parë kështu në rrjedhë natyrale, pa i bërë gjërat me plan, unë kam vite që merrem këtë punë, sepse që kur merresha me Top Feste në Top Channel përpara, ai promovimi të rinjve ishte, pavarësisht se ne i vinim me festival, pak a shumë ishte njëjta gjë. Sa njerëz 80% të rastet pa njohur, po dhe shumë profesionistë të njohur, cilët e përkrahen remunere dhe pjesëmarrjen, që u bën pjesë, krijoi pastaj të tërë në strukturës, por në vetvete ka qenë një promovim të rinj, ose më saktë, është dhe ego e mirë profesionale, përveç dëshirës për gjërë, gjithë secili niset nga vetja e tij për të bërë mirë. Jo për të treguar se ç'a bëj unë, por për të bërë mirë, se fundit zë një vend në shoqëri nga puna jote. Dhe duhet të bëj mirë profesionalisht punën time dhe gjatë këtyre viteve në mënyrë pa dashje kam pasur kënaqësi nga promovimi i muzikantëve për të marrë kënaqësinë time si promotor muzikor që më duket se dhe strisha tani ashtu ka dalë sheja parë që e vendos në ekran i thash gocave si ta vëmë promotor muzikor. Kam qef të bëj këtë punë sepse më duket që është diçka me vlerë dhe pastaj në mënyrë organike vjen ajo që dhe unë kur kam qenë i ri kam dash për krahje dhe çdo i ri ka nevojë për krahje. Ka nevojë për fjalën e mirë, ka nevojë të thuhet që... Ka dhënë ty për krahjen në atë kohë? Po diskutohet që ka njerëz që më kanë dhënë për krahje. Kush kanë qenë? Po, me thënë drejtën, unë kam pas gjithmonë një lloj kompleksi që a vlej aq sa po përkrahem, sepse unë vi nga një familje me 2 prindër muzikantë, me një rreth të njohur, po mos ma jepnin për krahje në vitet e para, domethënë njerëz miq të babait tim, për shembull regjistrimin e parë unë e kam bërë në Radio Tirana, atëherë kur Radio Tirana ishte kështu si një institucion kult për të hyrë, nuk kisha shumë emocion. Nga 3 shokë që ishim atëherë njëri në kapën emocione nuk erdhi fare. Që të regjistronin, vitet për vitin 91. Fillimet e demokracisë. Domethënë ishte zotëri Spiro Konduri, Shara më dëgjon, që më ndihmoi. Hajde patjetër të bëj një incizim, se s'kisha studio, domethënë mundësia ime ishte nëpërmjet njohjeve që kishte familja ime, babai. Kështu që dhe ti ke dashur që të njëjtën kontribut. Bocka më kanë ndihmuar dhe përshëndes, gjithmonë kanë nxjerrë në fillim. Por ai kompleksi që thashë kam pas që të bëj gjën e mirë, gjithmonë në gjërat që kam bërë që mos jem vetëm robi ose mos jem vetëm ai i përkrahuri dhe kam bërë më tepër punë mbase nganjëherë. Në këtë program kalohet koha shumë bukur sikurse e kuptove se na mbaroi minutazhi, na hyre se zakonisht na përthet në kufje. Prandaj thash na hyre në plan këtu, na hyre në plan aty ti si regjizorja bëre jetë të vështirë Fationi që po na ndjek tani nga regjia. Bojken, faleminderit shumë për këtë bisedë. Shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi. Shpresoj që të bëjmë punë të mira. Me siguri që do... Dhe falenderoj dhe gjithë stafin e regjisë, Fationin, Alin,